E sonte me ne Mr. Elvis është me ne. Rudi mikrofonësh këtu me ne. Në ditë të tuja më të bukra, unë po ju jam me vështirë. S'kam dëshirë t'jemi lirë, se më she po s'pë nje. S'kam dëshirë, jam i vështirë për t'u arrir. Nga ju filiza të bushkra pa mirë mirë. Atje ku ju mendoni si jeni ngritur, unë jam gati t'ju rrëzoj. Por mendoj, a ja vlen të rroj me ju, për desa që shkur ju dëgjoj. Shkoj të dhe mendjet tuja dhe kuptoj prononcimet e tuja euforike, tipike, me përgjigje enigmatike, për të gjallur interes me shpresë se ka diçka artistike. Prandaj, lejla fe duhen pozicionet për të njohur fakte. Jemi në pole position si skuadër kompakte. Mos më plas, ku ti plas, nuk ta zgjas. Jam dru, me ashash, kam qenë, do mbete malabak pa klas. Ky pra jam unë, kur flas bërtas. Një karikator mu fërdime ju kam derë dhe qast. Më të pyesni por me kufi. Më të thoni çfarë të doni. Ne ju japim të kënaqësi.